sepse muna tës fryna se guzari. Fryna sepse kom për shka mu fry e ti ski. Fryna se kun mindi nane kara gjak me shi. Se jom Viktor me emër, Viktor në zemër. Qasëm si Akili veq i pa prekshëm edhe në temër. Fryna se jom shqiptar, ma shumë ti Kosovar. Nipi urveci të bali komtar. Fryna se smanin për kna, fryna se vraj vet. Fryna se jom katolik që 2000 vjet. Si ku qesh ka striopti, rinjallja e tina. U kom u shpar për veti ma shumë se ke kina. U theva në kët loj, e mbredi ta shu shpal. Me ka zu që s'këndërbel, s'ka dhe shqibe, unë jom gjall. Edhe tuci, maj mat, senin tem kër e ka ni. Ka mar një ati, ka thonë si jom fmi, unë jom bela qi. Kejton me dip, se bo fryna. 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 Qetash pëtin. Qetash pëtin. Qetash pëtin.